Zgjedhjet e pjesshme lokale që do të zhvillohen me 9 nëntor, si edhe një garë të ngjeshur me 13 kandidatë të regjistruar në 5 bashki të vendit. Në Vlorë, pas dorëheqjes së papritur të kryebashkiakut Ermal Dredha, Partia Socialiste ka zgjedhur deputeten Brunilda Mersini si kandidate për të vijuar punën e institucionit vendor. Opozita nga ana tjetër mbështet Dionis Sotën, një figurë nga sektori i turizmit dhe biznesit, ndërsa si kandidat i pavarur garon këshilltari bashkiak Gjergj Nika. Në Berat, pas kalimit të Ervin Demos nga pushteti vendor në detyra qeveritare, socialistët kandidojnë kryetarin e komanduar Ervin Çeçën, ndërsa opozita mbështet Pavlo Skarpën, i njohur në komunitetin lokal për aktivitetet e tij në biznes. Bashkia e Cërrikut do të ketë gjithashtu zgjedhje të pjesshme pas emërimit të Andis Sallës si ministër i Bujqësisë. Specialistët garojnë me kryetarin e komanduar Florenc Doka, ndërsa opozita mbështet kandidaturën e pavarur të Amarildo Hoxhës. Partia Lëvizja Shqipëria Bëhet kandidohet për Eligert Himën. Në Mat Partia Socialiste ka zgjedhur Altin Bojën si kandidat, ndërsa kryetarja e gruas për këtë forcë politike Suzana Pasha do të garojë si e pavarur. Kandidati opozitar për këtë bashki është Eduard Brahilikaj. Ndërkohë në Tepelenë, socialistët kanë vendosur të kandidojnë ish-kreun e Gardës, Gramos Sako, pas largimit të Tërmet Peçit, ndërsa opozita mbështet Gabriel Kumën. Këto zgjedhje ofrojnë një panoramë të pasur grash, duke përfshirë kandidatë të partive kryesore dhe figura të pavarura dhe konsiderohen test i rëndësishëm për forcën e secilës parti dhe mbështetjen e tyre në komunitetin vendor.